Të gjitha këto na tregojnë që ne jemi në kushtet ku në vend që të kemi një predispozit më të lartë për t'i kushtuar më shumë forca, më shumë rend, më shumë siguri qytetarëve, për t'ju dhënë atyre më shumë siguri gjatë muajit gusht, faktikisht kemi një siguri të ulët pikërisht nga ata që duhet ta ruajnë sigurinë. Në rrafshin individual unë e shoh këtë si një problem shumë të madh të individit në rraf të parë, të personit në rraf të parë. Ne na mungon një inteligjencë emocionale e theksuar. Dhe mendoj që koha kur inteligjenca emocionale nisi të na edukohej, u zëvendësua shumë shpejt me edukimin e inteligjencës artificiale dhe e kaluam atë fazë pa e zauruar tërësisht. Pa e kaluar këtë zhvillim emocional. Ne mendojmë që mund të hakmerem, e ndjej revoltën dhe hakmarrjen e fuqishme dhe unë mund ta çoj atë deri në fund dhe mund të hakmerem duke vrarë, por harrojmë që vdekja nuk ka më kthim pas. Është vetmja gjë e cila nuk mund të rregullohet në këtë jetë. Prandaj është shumë e rëndësishme që këtë raport me jetën dhe me vdekjen ne ta kemi fillimisht si individ, ta kemi të qartë. Më pas është e rëndësishme të rregullojmë raportin e normuar në shoqëri. Çfarë rëndësie kanë normat sociale? Kush janë normat sociale sot? Unë mendoj që normat sociale në shoqërinë shqiptare janë zëvendësuar me norma të tjera. Sot ne nuk e kemi më të lehtë të themi më fal, të themi të lutem, të themi faleminderit. Të gjitha këto janë zëvendësuar me norma të tjera ku ne jemi më të dhunshëm, më agresiv dhe kjo çon në kriminalitet gjithashtu. Nga ana tjetër kemi edhe arsyet politike, megjithatë nuk e di nëse është momenti që të ndalem. Arsyet politike do t'i ndaja në dy grupime. Janë politikat e drejt për drejta që merr një qeveri, një shtet dhe politikat e tërthorta. Në politikat e drejt për drejta janë ligjet që miratohen, ligjet që hartojnë një shtet dhe që i miraton. Fuqia e zbatueshmërisë së tyre, si menaxhohen forcat e rendit, çfarë kontrolli ka për përmirësimin e hetimit. Të gjitha këto i japin një shoqërie të kuptojë që këtu ka shtet, këtu ka ligj, ajo që thuhet, ajo zbatohet, ajo që shkruhet, ajo zbatohet. Nga ana tjetër janë politikat ekonomike dhe sociale. Nëse një shtet has vështirësi të mëdha ekonomike, popullsia më në vështirësi ekonomike siç është papunësia apo edhe arsimi i ulët, rrisin predispozitat për kriminalitet.